Domethonë, kulla i ka për 150 vjetë. Është renovu si vjetë me trashëgimi kulturore nga të Ministria të Trashëgimisë Kulturore. Mirë se erdhe. Me kom bërë, du me hi pas ore. Kjo qysh është dje të maru, do më thonë qysh ka qenë gjendja e përparme. Kjo është frangjit, këto që kanë shërbyer edhe për luftë dhe kanë shërbyer për ajrosje, frangjit, këtë vëdëm. Një prej vlerave arkitektonike të rajonit, edhe kullë si motër me 4-5 kulla që në maru me tulla, se zakonisht në kullat këtu në këtë pjesë janë ndërtu prej gurëve. Këtu janë dikun 4-5 kulla që kanë qenë ndërtu me prej kullave dhe gurit bashkë. I shkon kjo qeveri dikun në fillim, me një herë mas lufte, i shkon e mrekullueshme për arsye se kishin pas rujt edhe shumë monumente tjera të rëndësishme. A pet ma mirë vonë se kurrë. Po, absolutisht. Adhuruesi i Lidhjes Demokratike të Kosovës, po nuk e besoj se nuk votoj që sa vite edhe nuk e meritoj votën e qytetarëve. Është mendimi im personal.